Ju bezdis gërritja e partnerit, jepini fund me këtë pije. Shumë njerëz nuk mund të flenë për shkak të gërritjes së partnerit të tyre. Megjithatë duhet të dini se gërritja është kryesisht rezultat i mukusit të tepërt. Por duke hequr qafe mukozën e rrugëve të frymëmarrjes, patjetër që do të reduktoni ose parandaloni dhe eliminoni plotësisht gërritjen. Në këtë video do ju paraqesim një recetë për një ilaç të mrekullueshëm që është i thjeshtë, natyral dhe efektiv në reduktimin e mukusit nga trakti respirator. Vetëm konsumi i rregullt i kësaj recete është i nevojshme për çdo natë para gjumit dhe mukoza do të ulet. Përbërësit që ju duhen janë 2 karrota, 2 mollë, një copë xhenxhefil, 1/4 e limonit, gjysmë filxhan ujë dhe kjo pije përgatitet shumë lehtë. Mjafton t'i vendosni përbërësit të gjithë në një blender dhe filloni ta përzieni derisa të formoni një masë homogjene. E përdorni atë vazhdimisht në dietën tuaj për të marrë edhe lehtësimet e duhura kundër shqetësimit.